Të gjithë kemi përjetuar ditët e fundit temperaturat tepër të larta dhe të pazakonta për stinën. Temperaturat kanë qenë mjaft të larta për muajin qershor, por jo vetëm qytetet e zonës ulët, por dhe via bregdetare ka shënuar temperatura që ka shkuar nga 39 deri në 40 gradë Celsius në mesditë. Donse java e re ka nisur me një tërheqje të kësaj vale, duke bërë që të kemi një rënje të lehtë të këtyre temperaturave me 2 gradë, sërisht vapa ka ngelur pas. Por fakti që në shumë rrugë dhe sheshe në Durrës ka prezencë guri dhe hapësirat e gjelbërta janë paksuar ndjeshëm, kjo bën që rënja e temperaturave të ndihet më pak. Kamera e Adrianet Televizion ka fokusuar disa nga momentet se si qytetarët kanë gjetur zgjidhje për të freskuar në orët e vapës në qytet. Jemi ndalur në zona të ndryshme të qytetit ku situata që paraqitet është kjo. Ndërkohë, sipas sinoptikanëve, për sa i përket muajit korrik, ai do të jetë një muaj tipik i stinës së verës me temperatura të nxehta dhe i përshtatshëm për të shijuar pushimet në bregdet, por nuk do të mungojnë as temperaturat ekstreme që do të shkojnë deri në 40 gradë Celsius në hije.